Cum? Stuttgarta? Hai, Libanon, mă pac. Alter Schwede, halt die Fresse. Du bleibst mit uns. Halt bitte, du auch schon. Geh mal rein, geh mal rein. Ich habe heute gesagt, ich will gehen, die haben mich nicht gelassen. Von mir? Ich schwöre es. Ja, dann ein Jektor. Ja, du nicht, was gefangen. Nie Mühe. Ja, du nicht, was Hai, mai normal, ce ai tu zonci ca băi n-a napa tu? Așa zor, ten. Pai, ce-a bă dans, mea. Schenați ca băi n-a napa tu. Una? E cum vrei, ce-i cum ți nu se mir, pa că... Eu era una. E că tu ni muie, ni gati doi av, pse me la hegi do. E tona. Ti e mai forta. N-a ke neve, pse. A nuk bëj mundje mirë? Fuqis, po ka ma. Ta o zemën. Po mos je fuqi tjerëve pro për çdo sen. Dushmenit veç me ata që... Jo, pa, po ka e mbjerë dhe jashtë hynja mrejnë. Po, po, dushmenit me ata që t'jopin dashuri. Me din lojtë një t'jopin. Rrimi. Nuk e në... që të sonë nga njëhe, nuk e nevoj me që... Gjithë mund, bla, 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 që si cili tjetër thot, ok, del se ka qef me posin banore ma pak, amë na i kena një njerit mirë ma pak, në qëfë se del. U dëmë. Jumba, kujtes mikrofonin. Sen s'ka fol. Për këto është dhe qëka. Që më nështë të këna fol? Dhe më nështë fola. 10 minutë të ma vonë të pojnë kujtes. Këtë lëve të fol që më nështë, 10 minutë të ma vonë. Këshërë sa mi jena krejt ofër jena që të me shtrata. O, jam lorë. E, bërë mirë është të duhet. Ani flej pak, flej po shë. Dhe jo, se një se punë e që... Të përvejnë dhe të 5, kësë në qasë përvejnë me fejke, përvejnë të në qasë në qasë në skrëbeti sot. Jumë më bladë në malë më më bojnë që të malë tani. Sot bi ma herët me fejke. Rinë që thonë, që tani, o, jam së mund. Sle me fjetë, ma ha. Kam jam shtë nalë që ta, që ta kom i nalë që ta, e na e që ta nalë që ka. Shko me burë, më lëma, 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 këta flejnë ditë e nalë të rinë qutë, së kullu gautë, ha. Apo? Babi! O, babi! O, boj që mos flenjë, ja, o, boj që mos flenjë, se në altë la pesu kërlu ka të rinqutë. E, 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 dini. Flero. Babi! Sa në një me rabë sa në qaunë. E, dini? Të thirë babi? Se më bërë, jeni në po për spitali në bërë. O, babi! Jo, vëllo, flenjë, po flenjë me në herë, në. I shalë, në. O, babi! Babi! Këtë kam! U bërë në kapitanë, babi! Hajtë në droma, papi! A më fjeshtë, më dokë më sot, o lë barë. O babë, o barë, o barë, o barë, o barë, se... O babë! Më dokë sot, më sot, unë jemë Kosovës. Asë që pjesë dhekë me këtësuj, asë me kënu, asë një kamë. A ki po e kushka këtësuj ma asë mirë te? Kur onë. Normal. Ja, ti po të ishë mirë me këtësuj, a Albi një mirë këtësuj. A dhe Albi. Kajna që jena me tradicional. Ja, unë di, unë shumë për di Kosovët, kanë këtë i krejt, ama së më minër menë këtu, a po këtë dur muzika, minë e ditë që kanë këtë. A po e me def që shkëse e ta kërëke. Ama këmë harru, në shumë. Ama di shumë, po vëllat, më si zëmë kanë me matin Kosovë, a po në bërë. A di shumë, këtu. A din me kështu të të la valumë me? Po vëllat, me gjasht vetëm këtë. E që shkë. Dave, që shi rejshe... Alla, këmë harru, këmë ditë më mija. I love you for this, shumë du për shtë sen. Këmë ditë më mija, këmë harru krejt. U të je busti, o. Mas mrami, këmë ra, Dave, të kanë, të këmë patë 9 vjetë, dhejtë, në në kërë. A i këmë kështë tradicionale, kërë i konë e ri, kështu, a i këmë pas qike... Qika, gjithë, tonë, këmë kërë e gjithë, qika mas. Ta o zemë. Gjithë. Ama kërë e gjithë, e këmë patë i nautë, se ka ishë në gjithë. Unë pa ishë Se shumë kërë në din ka pe... Po të lënë në anë atë, ka pe shuqën së mrami herë, ka pe këtanë së mrami herë, ka pe këtanë... Kusë këtë në shpi, dekë të kajtë. Djem. E ja, pëtë me viti e shkën të burë, po në qaka qaka, në të kajtë që të ti. A po? Se? Shqyqyr. Unë e përdu me flajt valar në nosh. Falim në nosh, përdu me flajt. Qënë kërdu? Qënë mirë.